Fillimisht me ftesën e tuaj për këtë mision, isha shumë kurios se çka do të më propozonit për me lexu edhe me pa edhe me dëgju. Nga që unë vinë nga përthuj se këto të tri fushat, dhe me thonë, me këto, kjo është puna ime, e kam profesion, pra edhe filmin, edhe teatrin, po edhe gati se edhe muzikën. Muzikën e kam si, më shumë si pasion, po jam marë gjithë jetën me te. Edhe ajo që ishte befasia e këndshme, e fillimit ishte që të treja propozimet tuja ishin të reja për mua. Pak u inatosa, thashe si është mundet që më ka nikë këto vepra kaq të mira. Jo edhe autor, po veprat më këshin nikur, në kuptimin që nuk i kam shijuar. Kështu që i shijova shumë mirë, u knaqa duke i parë, duke i lexuar dhe duke i dëgjuar. Drama, The Cost of Living, apo ndoshta një përkthim i lidhur ishte Kosto e jetës, është shumë aktuale, do thosh edhe si titull, në këtë kohë konsumeriste ku po jetojmë. Ishte një, për mua, përshtyja përgjithshme ishte një dramë e jashtëzakonshme. Jo vetëm pse pastaj e kuptova që kishte fituar edhe çmimin Pulitzer, që e dëshmon, më thonë, kualitetin e saj, po unë e lexova pa pas, më thonë, informat me qëllim e bëra që nuk desha të informohem për veprën para se ta lexoj, nuk desha të ndikohem. Edhe kjo më bëri mirë, sepse pasi e lexova, pastaj fillova të interesohem për veprën, edhe pra u vërtetova në atë. Ishte një dramë jashtëzakonisht e fuqishme për mua, ishte një formë të themi e re, që për mua më kujton të këtë rrymën teatrore e In Your Face, si thjetë që vjen nga Britania, dhe pse kjo autora ishte realisht amerikane me priardhje polake, por ajo fryma e dialogjeve të themi naturaliste, por brutale, anti-sentimentaliste ishte quajtur, edhe mund përqej kjo shprejhje, edhe më thonë, ku është një temë shumë delikate, pra në raportet njerëzore të disa qifteve apo personeve cilët njërin nga ta gjithmonë në situatës saktuar, pra është me nevojat të veçanta. Pra dy personajës mërë në dramës ishin në karocë dhe kishin problemet të mëdha shëndetësore. Dhe kjo raporti mes atyre personeve me partneret e tyre, bashkëshortet apo partneret dhe dashurit. Pra në një situatë jashtëzakonisht delikate njerëzore, trajtohet me një autori i trajton me, edhe pse në pamë një shikim të parë brutale, pra dialogjit të janë pothuaj se të zhveshura nga korekcia politike në thojza, e sjellë një tek unë, të lexuesi, s'paku tek unë, një empati të jashtëzakonshme, emocione të shumë të forta nga fundi i veprës. Jam jashtëzakonisht i lumtur që e lexova, edhe pse e kam, jo vetëm se e kam punë të merrem me këtë, por se e zbulova një vepër që më inspiroj shumë edhe në punët e mija që të përdishme me të cilat merëm. Mënyra e trajtimit, mënyra e dialogjeve, ndërhyrja, ndërthurja, këthimi, dhe me thonë këthesa dramaturgjike ishin të jashtëzakonshme edhe si të tila lanë një mbres shumë të madhe të unë. Dhe falë jush, falë këti emisioni, do të merrem me siguri me këtë vepër në të ardhmen, ndoshta jo unë drejt për drejt, por do të sugjeroj edhe kolegëve të mi. Pra unë e thash edhe gjatë fjalisimit paraprake që
Në thonë, janë dialogjet ato që janë, në thotë, janë të veçanta edhe janë e bartin dramën edhe konfliktin pra në njërë mjeshtrore, edhe në disa nga ato temi batutat e përkufizojnë disi edhe veprën edhe më mbetën në kokën time, andaj edhe i shkrova që mos t'i haroj dhe t'i them ta mama shtu si janë. Janë disa, por ja njëra për ato është për shemë ku njëri nga këta personazhet, John ishte, thot, edhe ai ishte me nevoja të veçanta, po ishte ajo që ishte interesant se ai e ven një njëri si e përshun autorin, një gjallosh 20 vjeçare, 20 i bukur shumë për, në karrocë dhe shumë i pasur. Dhe është student në një universitet të shumë të njohur të amerikan. Edhe ai thot, po e lexoj anglisht, po pastaj e tentoj ta përkthej në shqip. I have money, I can basically do anything I want except the things I can't. Pra un kam para, un mund të bëj pothuajse çka dua, përveç atyre gjërave që smundem. Ai është përkufizim super i situatave edhe bazës e konfliktit edhe dramës në këtë vepër, ndoshta edhe në fjali tjetër që më bëri përshtypje që disi e përshkruan këtë i rikë saj drame është një batu tjetër kërë thotë why people judge you by your job, I'm not my job. Pse njerëzit të gjykojnë nga puna që bënë, unë nuk jam puna ime. Kjo ishte personazhi i asaj vajzës i cila ishte, dhe më thonë, punonte si barmene në shumë kafeterit të ati vendit dhe shkonte, dhe më thonë, si ekstra pun për të kujdesu për personi me nevojat të veçanta për shkak të mbjetesës. Pra, këtu, kjo dramë nuk ishte vetëm raportet mes ati që ka nevoj dhe për kujdes dhe aj që i jep kujdesin, kishte të bëj si pas me shumë edhe me dhe me raportet klasore, pra me një shëqëri moderne të themit të kapitalizmit konsumerist, ku përmes paraja është përthuj se është religion në vetë, është krijuar në këto shëqëri tona dhe determinon edhe raportet pasaj në mes klasave, në dërmjet klasave dhe mes njerëzve. Kështu që ndoshta janë këto dy momente që i veçova, por prapë them është vështirë të veçosh kur është një vepër e jashtëzakonshme dhe si komplete të vije shumë natyrshëm dhe të mërë me vete.